Zoti Berisha, 10 zoti Paloka në një intervist për MCN tha që revolta e qytetarve është aq e lartë sa që ju është propozuar që në të rrokin armët. Në këto protesta, në qoftë se shkelet kushtetuta, ndodhin të gjitha ato që ju i quani të jashtëligjshme, do i bindeni kërkesës së qytetarve, si thot zoti Paloka, për të rrokur armët? Kryengritja është paqësore, por çdo mjet i mosbindjes civile do të jetë në fushë. Kryengritja është paqësore, por mosbindja civile do organizohet çdo ditë më shumë, çdo kohë më shumë. Kjo është vizje pa kthim, edhe një herë. Është vizje pa kthim. Ne do fitojmë. Ne meritojmë fitojmë, se ne po mbrojmë parimet në themelore të demokracisë. Ti merë deputetë dhe ishtronë në një... Po pse të rinë aty në parlament ata? Shkatronë parlamentin në një mënyrë shtëthuosh, amë tonë, se së do të alëshoj gojnë. Kështu që beteja nuk nërpritet ma. Nuk nërpritet.